Sport, televizion e qenja Mirsevini në emisionin Sport Mania në ndërprerje të kampionatit paus, pra për shkak të ndeshjeve ndërkombëtare të ekipit përfaqësuese Maqedonia Mbrëm në Stožice të Ljubljanës. Ka barazuar 1-1 me Slovenin duke bërë startin, janë dy startë më të mira në historinë e futbolit të Maqedonisë, pra dy ndeshje, 4 pikë në ciklin eliminator për ligën, faktikisht eliminatorët për kampionatin Europian të vitit 2020, kujtojmë të premten në Shkup, të enjte në Shkup, Maqedonia mund të 3-1 ekipin e Letonisë, ndërkohë mbrëm një ndeshje tjetër pozitive për të përzgjedhurit të seleksionuesit Igor Angelovski. Pikrisht, kjo do jetë tema e bisedës. Kam zgjedhur sonte dy mysafir, sapo kanë mbretur nga Slovenia, ishin bashkë me ekipin përfaqësues Maqedonisë, kanë ndjekur pra nga vendi i ngjarjes takimin Sloveni-Maqedoni. Shaban Sinani, mirëmbrëma Shaban, mirë se erdhe. Mirëmbrëma dhe mirësi u gjetë. Besoj i lodhur nga rruga, por po kur ka suksese atëherë lodhja bëhet më lehtë, edhe harrohet, edhe pasi u arritën të gjitha ato objektivat që i kishim para nisjes për në Sloveni, nda jemi të knaqur atë edhe me rezultatin, por edhe me gjithë të arritur tjera që ndodhen në Sloveni gjatë ditëve, dhe më thanë, patëm rast të ndjekim stërvitjet e reprezentacionit para ndeshjes, ditën e ndeshjes, po konferencat për shtyp, arritëm të marrim deklarata nga aktorët kryesor të asaj ndeshje dhe do të thonë ne si gazetar gjithsesi se duhet të jemi të kënaqur. Nuk ke si pra, të jesh i kënaqur, po. Pra edhe rezultati që barazimi që ndodhi, do të thonë ajo është një motiv plus që të mbetemi edhe më tepër të kënaqur. Televizioni Shenja të dërguar special kish Samir Sinani, mi mbrëma Samir Mirsela. Mi mbrëma foto. Mirë se takohemi. Mirë se vjen nga Slovenia, sepse je këtu në shtëpi. Impresione pozitive nga Slovenia kanë përshtypjen bashkohesh mendimit të Shaban Sinani? Po, tjetër, pasi ne edhe kemi punë këtu dhe ne gjithmonë dëshirojmë të jemi sa më afër shikuesve tanë, që t'u sillim ato që e shohim edhe ne nga Slovenia dhe kjo është. Një përjashtim në Maqedoni pra gazetarët në momentet caktuara kur bën raport apo lajme të kampionatit vendor, zguxojmë asnjë gazetar të mbajë anë. Por ndryshe janë gjërat kur flasim për ekipin. Ekipi shtetëror në këtë rast të gjithë gazetarët që thos Shabani jemi të gëzuar, gjithë ishin përfituar. Shumë normal se gëzuar, edhe objektivi i gjithë neve ishte që të udhtojmë në Sloveni dhe nga andaj të kthehemi me rezultate pozitive. Dhe po normalisht shkoj me punë të kryer për atë që unë kam prezantuar klan Maqedonin, domethënë edhe shpresoj se i kam arritur ato objektivat që do për çka edhe jam dërguar atje. Do tash shenja klan apo do televizion tjetër, po shkoj Maqedonia në kampionat europian. Fitojnë gjithë. Fitojnë gjithë, ha? Shkon edhe shenja, shkon edhe nëse ka, do ketë sigurisht. Gjithmonë europiani ndryshe është raportosh nga një garë madhore. Kam fjalën për të ndërlidhur me ajo është fakte. Shumë normale. Është një të raportosh një ndeshje kampionale këtu në Maqedoni, ndërsa obligim dhe nder më i madh është që të raportosh nga një ndeshje ndërkombëtare, veçanërisht kur bëhet fjalë për kualifikime për Europianin 2020. Dhe me thanë, tani do të kemi rastin, se fillimisht ndo që më ndeshjen me Letoninë këtu në Shkup, tani me Sloveninë dhe duhet të përgatitim edhe për dy ndeshjet e radhës që do zhvillohen në qershor kundër Austrisë dhe Polonisë. Qartë, Samir, para se të hymë të ndeshjet, kam përshumje për herë parë këtë qenë Ljubljanë, impresione pozitive më bartë nga tjetër? Pa tjetër ishën impresione pozitive. Slovenia e Ljubljanë në fakt ishte Europa, realisht. Realisht, po. Por mbi gjithë ajo që më pëlqeu, në fakt isha për punë atje dhe siç e tha edhe kolegu, edhe unë isha i gëzuar pasi arrita që të raportoj ashtu siç duhet dhe t'i tregoj ato që ishin reale. Që mbi gjitha kishim se për çfarë të raportonim se ishte një ndeshje kualitative për cilën do të flasim edhe më vonë. Ekipi përfaqësues Shaban e përfaqëson vendin, na përfaqëson gjithë neve. Samir Sinani kam përshtypjen duhet të jetë i gëzuar me diçka më tepër. E qëllon pse apo gjithsesi, se mban bimrin tim edhe së bashku kemi qenë në të njëjtën ndeshje, do të thonë një kemi qenë cimer. Kemi ndjek të njëjtën ngjarje edhe ndoshta edhe janë të paktë ata njerëz që nuk e dinë se na nuk jemi familjar, por koleg. Qartë, nuk flas dy vetë nga një familje në emision në njëjtën kohë. Shavon një arsye shtesë përse Samiri më i gëzuar nuk e.
Samiri duhet të jetë më i gëzuar se me sa duket mu për herë të parë ka raportuar drejt për drejt nga Slovenia, nga një ngjarje ndërkombëtare. Ti e gazetar më shumë përvojë dhe qëllove dy gjëra që nuk ishte si kisha menduar, por Samir Sinani shënon e njës bardhi nga blaka. Ashtë atë që ditën e parë ja kam thënë, Samirit, raporton mënirë kë, për raporton, duhet vetëm të fitojsh përvojë ka fatin, që të fitoj përvoj nga këto evenimente që mbahen edhe me siguri se ka një të ardhme të mirë. Shumë, më fatë bërë reklam, tash patashur bëmë reklam, organizimi gazetarve ishtë gjithë shkanë regullë nga në Federatës Futbolit Macedonisë? Për mua nuk ka qenë herë e parë, ka mësuar gjithë Evropën, mirë po organizimet ka qenë mënirë superiore, ka pas rasteve tjera, ka pas donjëherë donjë lëshim me dashje apo pa dashje, me këse rade nuk ishte. Ajo që duhet të veçoj në krahasim me rade tjera, që kemi pas një koordinim të jashtëzakonshëm mes kolegëve. Më thanë, ka qenë koordinimi jashtëzakonshëm. Dhe nuk në ka shpëtuar asë një moment të cilën nuk kemi ndjekur. Më thanë, për çdo gjë, kemi pas hapësirë që të raportojmë në mediumet tona, ku që i përfetsem. Uroj gjithmonë tjetë ashtu, do kalem me njerë pa më vërko me kontributën e përgatitur nga kolegu Samir Sinani pikrisht nga Stojice, është përgatitur kronika mbrëm, sepse mbrëm është zhvilluar në deshën, ndërko Samiri, Shabani dhe gjithë ekspedita Macedonisë sot kanë uthtuar drejt Macedonisë dhe tash ku i kemi këtu në studio, të ndjekim kronikën në vazhdim. Kemi parë materialin nga Stojice, Shaban, folëm më herët, por thjesht një performansë tetë pozitive, u gjithë në negativ, Macedonia barazoj, por mbase mund të dhe të fitonte. Po, është sakt se ndeshja e mbrëmshme që u zhvillua në Stojice, në Ljubljana, ishte një paraqitje mirë e përfetësuese së Macedonisë së Veriut, fituam një pikë, por duhet të theksuar se reprezentacioni jonë e filloj ndeshen në mënyrë të shkëllqyeshme. Mirë po... Pak agresivitet i nevojshëm, kish po... Kish por... Ishtë befasi për vendasit një skuadrë misafirit po, ishte befasi, pasi kishin përkrahin e jashtëzakonshme të afro mbi 10.000 tifozve aty, por në fundin e pjesës së parë, disi ra tempoja, ra koncentrimi i futbolistëve tanë dhe atë e shfrytëzoi ekipi vendas dhe shënoi një gol zec. Ndodhi kur shënoi Stojice, më pas realisht pa ndev dhe bardhi mundën të barazojnë gjithçka. Po, mundën të barazojnë, patën raste, jo vetëm të barazojnë, por edhe të kalojnë në epërsi, mirë po ajo që ishtë atë që e pritshim në të gjithë, ndodhi në minutën e parë të pjesës së ditë, kur Enis Bardhi në mënirë të shkëlqyerë, shfrytëzoi rastin ose asistin e Zgjan Alioskit dhe barazoi rezultatin, se nuk është lehtë të mposhtish një portier që ka përvojë të jashtëzakonshme siç është Jan Oblak, i cili në fakt janë dy rivalë edhe në La Liga, po, Bardhi me jo Oblak, njëri me Po, është saktë, jo mirë, po Oblak është njëri ndër portierët më të mirë në Evropë. Me sa di unë, edhe atë vite me rast. Prandaj... Në këtë rast, Levanti i bëri 1-0 atë Levanti i bënti, po, asë. Enis Bardhi faktikisht, Enis Bardhi e bëri, por kishte edhe një rast tjetër, që vetëm qudia e shpëtoj Jan Oblakun. Qartë... Që sigur të shënon të atë golin e ditë Enis Bardhi, atëhere Macedonia do të kthej me 3 pik dhe tani do të ishte në pozitën e parë së bashku me Polonijin, jo në pozitën e tretë. Samir, pikrisht atë rastin e humbur, një lëvizje e shkëlqyeshme e Bardhit në fund pjesë parë, por si duket nuk pati fat, e majtë e ti nuk gjeti kuadrantin. Ndë njerë dhe fati luan pun të madhe, por aty nuk arritë, por me njerë pas disa minutë, në do të tëtë minutën e parë pjesës ditë, arritë që të shënon të finalizon me një goditje të shkëlqyer një më një, sa i përket ndeshjes nuk ishte se edhe Slovenia ishte luajtë një lojtë të qitë, edhe ata ishin agresiv. Në çdo moment kur ju hipe hapësira, ata tentonin golin, por me gjitha të mbrojtje e shkëlqyer e Egzon Betullahit dhe Visar Muslije, një dyshe perfekte, e cila dirigjojnë ashtu si gjinë vetëm ata mbrojtjen, arritin që të
Me njënojnë të gjitha rëziqet e Slovenve. Bardhi shënon shkëlqen e Zgjana Lioski, luajnë mirë të tjerët, por mediat në vend, por edhe din të festojnë së bashku. Qartë, Zgjani dhe Enisi. Qartë. Së bashku atë momentin kur të dy festuan golin. Ajo është një gjë e bashkan gjithë mostave. Po, një gjë e papar, të më thonë në futbollin. Din historinë asaj? Unë e di, por nuk dua unë ta përmendim. Me siguri, kur do të jenë njëri ndaj aty, ata futbolistët, ata më mirë ta përshkruajnë atë. Qartë. Gjani, ha? Gjani, po. Mirë, Shaban, i kësha fjaren, lojtën gjithë mirë këto, por mediat vendore dhe ato ndërkomtare, edhe këta gjithë ato portalet që live transmitojnë ndeshjet, notën më të mirë e pati e këzon Betullaj, vërtet një paraqitje shkëlqyer e mbrojtësit qendror të Shkëndijës, kanë përshkruar disa media që goditja e Angelovskit ishtë pikërisht në kuadrimi i Betullaj që në ndeshje me Letoninë u lanë në pankin. Fillimisht dëshiroj të them se tani ma të gjithë gazetarët, të qoftë ata Maqedon apo Shqiptar, tani ma shqyqojnë të gjithë si futbolist, e jo nacionalitetin apo komësijin. Kjo është prima e bukur që është futur në Federatën e Futbollit Maqedonisë. Sa i përket paraqitjes së Egzonit, Egzon Betullaj është vitin me radhë njëri ndër shtyllat e mbrojtjes së Shkëndijës. Këtë ka dëshmuar edhe në kombëtarin ul 21, si e dim të gjithë se ai ishte pjesëmarrës në kampionatin evropian që u mbajtën në Poloni vitin 2017 dhe ai atje u dëshmua. Por tani ai dëshmohet edhe si një titullar në reprezentacionin A, në ekipin që e komponon seleksionuesi Igor Angelovski. Unë nuk habitem pse Egzon Betullaj mbrëm ishte u shpall faktikisht futbolisti ndeshjes. Shpëtoi një rast pastër. Shpëtoi një gol të 100% se kjo ndeshje do të thonë. Po, e mbrojti edhe portierin edhe e mbrojti edhe krejt Maqedoninë e Veriut, domethënë që të sjell një pikë nga Ljubljana. Më e madhe se sa pika është shumë më e madhe se sa na mund ta komentojmë. Ka vlerën shumë më të madhe. Pasi duke marrë parasysh orarin e ndeshjeve që duhet të përfundojnë në nëntor të këtij viti, atëherë mund të jetë kjo pikërisht kjo pikë vendimtare që Maqedonia të shpreson për kualifikim në Euro 2020. Samir, menduan slovenët kjo vërshypin që u krijuan stadium atmosfera e un poshtë u parabolua portieri Dimitrievski, porta e zbrazët, por jo thot Betullaj, shfaqet aty si një heroj vërtet. Por në fakt në stadium nga atmosfera u dum fillim se kanë një farë përparësie simbolike slovenët, por me gjitha të stafi teknik krye me trenerin sloven Kek, a i e përmendi edhe në pres konferencë se rezultatet e Maqedonisë, seria pozitive këtë rezultateve nuk është rasi. A i tha gjithashtu se kanë krijuar një gjeneratë të artë e cila viteve në vazhdim do të arrijë. Dhe ishte sigurt se pikët do të mbesin në Sloveni. Mirë po, e thash atë do të shohim. Përgjigja ime e dish, pak se edhe u nervozu seleksionuesi. Ju nuk u nervozuat, ju acaruat. Jo, ai u nervozua, se thash për atë, për pikët do të shohim në teren të gjelbër. Jo. Po pastaj në pres konferencë. Ju bëre pyetje pas ndeshjes? Iku, nuk u përgjigj. I bëre pyetje? Po. Cila pyetje? A të kaloj nervoza nga mbra. E varri kokën edhe iku. Po? Shansi nani papar. Fiton Maqedonia, mbrëm 1-1, fiton Letonin, një start i bukur, të komentojmë për pak minuta, të ndjekim një kontributin, ka takimi të entes, për të parë më pas opinionin e dy mesafirëve sonë në studio. Një parë materialin, Shaban, flasim pak për Slovenin, flasim për takimin me Letonin, startin, vërtet një fitore, një pjesë e parë, do kështë a thënë e shkëllqyëshme, do është një ndër më të mirat Maqedonisë në ndërtimin Angelovskit. Po, ajo ishte ndeshje e parë, pa marë parasysh se
reprezentacioni Maqedonisë së Veriut. Do fituar, nuk do bukur të luhet, a? Reprezentacioni i Maqedonisë së Veriut, domethënë duke marrë parasysh ishte loja e parë dhe ishte një start i shkëlqyeshëm, domethënë të fillosh me 3 pikë që nga ndeshja e parë, edhe pse Letonia nuk është në rangun e Maqedonisë aktualisht, mirëpo bëhet fjalë për një kombëtare e cila premton një të ardhme pak sa më të mirë. Pjesa e parë, si që të cek edhe ti, ishte e shkëlqyeshme, pastaj në pjesën e ditë pat një rënje, mirë po ishte ati Elif Elmas, i cili në sekundat e fundit një shënoj një gol të shkëlqyeshëm, një gol që rallë herë shihet në terenet e futbolit edhe e vullosi fatin. Rezultati 3-1 është një fitore mjaftë e mirë, një fitore që premton që Maqedonia edhe në ndeshjet tjera para publikut të vet të merr 3 pikë, të merr 3 pikë se tani më nuk numërohet, a ka qenë lojë e mirë apo e ke po numëron pikët. Pikët, edhe nëse Maqedonia në ndeshjet e radhës me Polonin dhe Austrin këtu në Shkup arrin të shënon pikët maksimale, 6 pikë, atëherë mund të flitet se me siguri me një hap është shumë afer kualifikimit në Europian. Në do të ndeshë që kam përshypjen edhe Asamirin seleksionuse Angelovski, më gjithë se gjithë duan 6 pikë, do të ishte do në shkruan të 4 pikë që tani. Po mendoj se 4 dhe 4, 8, për momentin në ndarit pozitës 2 me 4 pikë, 2 më pak se lideri Polonia. Sigurisht kthejmë pak më herën se rezultatet në Ligën e Kombëve të Maqedonisë së Veriut nuk janë të rastishme. Atëherë ishte Maqedonia, a? Maqedonia, po tash e Veriut. nuk ishin të rastishme dhe kjo po dëshmohet në eliminatorët e evropianit për kampionatit evropian për vitin 2020 dhe besoj se në qershor pas zhvillimit të këtyre ndeshjeve, atëherë do të kemi një pasqyrë më të qartë se ku gjendet Maqedonia, por edhe përfaqësuese të tjera, pasi edhe këto nuk janë përfaqësuese të cilat nuk kanë traditë futbolli si Polonia, Slovenia, Mbrëmqu, Austria, Letonia dhe pjesëmarrës të kampionatit evropian botërore. Një pasnjëshme po dhe besoj se atë do të kemi një pasqyrë dhe do të më reale për gjasat e Maqedonisë. Për gjasat e Maqedonisë. Po gjithsesi unë nuk besoj se do të ikë vendi i dytë, por megjithatë do doja ta shija vendin e parë, pse do të varet nga Lewandowski këtu në Shkup sigurisht. Po nuk është Lewandowski. Betullaj, do mbroj Betullaj, Musliu. 2-0 fiton Polonia mbrëm Letoninë. Një Letoni që pam Maqedonia ku lojti mirë e shkatrojnë të parën, kjo është një treguas, një Sloveni që barazon me Izraelin, një Izrael që shkatron mbrëm Austrin. Duket një grup i përzirë, Shaban dhe po më habit fakti këtu vetëm përfaqësuesi i Austrisë në dy ndeshjet e para, domethënë ka dy disfata. Kjo është keq për Maqedoninë. Kjo është keq për Maqedoninë. Do vi do të nxirë. Ndërsa të gjithë e dimë se Polonia është favorite në grupin G. Jurosisht vjen nga shëriti. Pa, normal, e dim se në qarë lojtarë është ka në radhët e veta. Nërsa, Izraeli nuk besoj, edhe pse në dindeshet e para ka 4 pik, por në dindeshet i ka si Nikoqir. Maqedonia është, në më thanë, rezultatet janë reale, ajo që është pritur, tani duhet të dëshmohet në ndeshet e radhës. E mbajtje Maqedonia këtë ritëm, realisht duke parë paraqitje, duke analizuar, sepse gjithmonë nuk e qëllojmë ne, por e shem Maqedonin konkurente që përmes këti grupit të shkojnë Evropian? Unë e presi që Maqedonia të ketë paraqitje edhe më të mira në dindeshjet e radhës. Kur motivi do jetë më lartë? Motivi më lartë, do tjetë e kompletuar, shpresojmë se do të kthehet në siguri Ariana Demi, i cili ka qenë mungesa mjaftë e madhe, sidomos në ndeshjen e mbrëmshme. Zëvend si ti nuk ishte as për së afërmi si zëvendësues si ti. Nuk duhet t'ja përmendi emrin, kush ishte lojtari, ndoshta edhe si ka pas edhe ditën, mirë po Ariana Demi është i shkëlqyeshëm për pozitën. Po, për një kaliber ndryshëm, për një normal, edhe pse edhe lojtari, Nikolovi edhe ai kishte dëshirë që të paraqitet në mënyrë të shkëlqyeshme, mirë po ndoshta si ka pas ditën edhe ai. Qartë, se ka pat natën, se ullu natën. Natën, po. Shpresoj se Buba do tjetë edhe atëherë i përgatitur. Po mungesë rëndësishmi ishte. Ndoshte edhe ndonjë futbolist tjetër të cilë kanë munguar në dyndeshet e pare. Trajkovski, Spirovski. Po, do të kthehen në kombëtare dhe me siguri do tjetë edhe konkurenca ma e madhe. Kur ka konkurenca, atëherë ka edhe motiv më tepër për të shënuar suksese. Samir,
Po, mendoj që në këto dy ndeshje që i pam dhe ata që presim të zhvillohet, mendoj se Maqedonisë Veriut i mungon të themi kushtimisht një as i cili është realizatori sakt para portës. Do të thotë Pandevi është nga fundi, ka bërë historinë me përfaqësues, me ekipin përfaqësues. Mbrëmje Storovski nuk ishte ai. Do të thosh që Pandevi do t'i thomë një faleminderit për gjithë atë. Një faleminderit, por edhe një lam të mirë. Jo, një faleminderit edhe që po vazhdon të jetë. Po vazhdon, po. Normal, se ka emër dhe autoritet. Besoj se një kalibër i lojtarit si Besart Ibrahimi disa raste pranë mbrëm të cilët i kishin disa lojtarë ai nuk i fal dhe mendoj se në dy ndeshjet e radhës do duhet që të ftohet nga seleksionuesi Angelovski që t'i jepet një shans dhe të shihet nëse do të Sa më pëlqen sinqert Besart Ibrahimi ishte i planifikuar për dy ndeshjet e fundit në Ligën e Kombeve, por ai operacion lëndimi Po ishte i planifikuar përfundimisht sepse nuk mund të injorohej tërësisht një lojtar që 3 vite rresht fiton kapucën ardh në elitën e futbollit maqedonisë dhe është Bart Silos. Për faktin se kapuca ardh fitohet me gole, nuk fitohet. Qartë, nuk është se ia dha dikush, e fitoi vetë. Samir, jemi nga dalë nga fundi i kësaj, do flasim pak për Shqipërinë, shkarkimin e Panuçit. Më thuaj, stadiumi vërtet një stadium model i bukur, ëh, këtu në Stojice, 16000 spektatorë vende për të ulur, 10-11000 kishte. Diçka është për të marrë shembull edhe ne këtu. Ishte i mbushur gati se ishte stadium i bukur, me gjitha parametrat të cilat i ka vendosur. Zyrtarisht ka pasur 9872 bileta të shitura, mirë po duke marrë parasysh se ka edhe persona të tjerë të cilët mund të numërohen mbi 500, aty ka pas dikund mbi 10 deri në 11000. Po gjithatë atmosfera ishte e bukur. Mirë, po atmosfera ishte shkëlqyeshme e bukur. Domethënë s'ka pas as ofendime, gjithçka ka qenë në nivelin e fair play-t dhe kjo ishte domethënë për çdo gjë. Po. Edhe kur në tribunë e ke Aleksandër Çeferinin, kryetarin e UEFA-s, domethënë ajo me e Madhron. Po ofrohet me kryetarin ton shumë Çeferini, apo kryetari jon po ofrohet me të, kanë shumë gjëra dhe ndoshta tash nuk pa ta rast që të përshëndeti. Të futëm shafër, ha? Po, të futëm arë dhe të përshëndetëm me kryetarin UEFA-s, me Aleksandër Çeferin, i cili ishë në shoqëri me kryetarin e Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut, zotri Mohamed Sejdinin, dhe më thanë, është një nderë, është një respekt për dy federatë, për Federatën e Maqedonisë. Kam përshqipjen, edhe Çeferin ka patur t'i thotë diçka Mohamed Sejdinin, për këtë do flasim më vonë, pse dhe çka? Ma tha mua, por nuk do t'a shpalosim. Nuk do t'a shpalosim, po. Emisioni është ngjizuar pak më herët dhe nuk është se kemi mundur të kapim ndeshjet e Shqipërisë në transferin e Mandorën dhe Kosova në shtimin e Bulgarisë, por gjithsesi kemi pak hapësirë për të komentuar shkarkimin e Cristian Panucci, të ndjekim materialin dhe rikthehemi në studio. Federata e futbollit të Shqipërisë mëngjesin e së shtunës shkarkoi seleksionuesin e kombëtarës Cristian Panucci. Largimi italianit erdhi vetëm disa orë pas humbjes nga Turqia në Loroboriçi, me FSHF-n që përmes një komunikate njoftoi shkarkimin e Panucit dhe të njëjtit i uroi suksese në të ardhmen. Shqipëria në udhëheqjen e strategut italian për një vit e gjysmë regjistroi vetëm 4 fitore, 2 barazime dhe plot 9 humbje. Kombëtarën kuqezin në ndeshjen e sot me ndaj Andorës e drejtuan Ervin Bulku dhe Suleiman Mema, ndërkohë që ditëve në vim, pritet të zgjidhet seleksionuesi i ri. Samir, merë përfundim, durimi Armando Dukës pikrisht pas disfatës nga Turqia në Shkodër. I drejtë kjo vendim? Por realisht që drejt dhe i pritur, pasi kohë të gjatë Shqipëria nuk po shënon rezultatet të cilët i kishte premtuar Panucci. Dhe nuk i ngjan vetës. Dhe nuk i ngjan vetës, pasi na mungon ajo paraqitje e bukur e Shqipërisë. Dhe besoj se ky është vendimi i Federatës Futbollit të Shqipërisë. Nuk ishte se çfarë të vazhdohet më tej. Nuk mund të pritet një cikël i tërë eliminator për të pritur aftësitë e Panuçit dhe sepse nuk ishte sinjale Shaban edhe nuk për nuk ishte sinjale pozitive. Shif Faton, ne duhet të jemi të shumë të realt se Panucci që ditën e parë që ka ardhur në kombëtarën shqiptare ai nuk u prit dorë hapur nga të gjithë.
domethënë më prish me, me skepticizëm, me kritika të shumta. Domethënë ai ka menduar se do të pritet ashtu siç u prit Gianni De Biasi. Mirë, po, ki nuk kishte sens për të emituar De Biasin. Domethënë u mundoa të luan një rol që ishte shumë i gabueshëm. U pa edhe në ndeshjet për kualifikuese për kampionatin botëror, edhe në ligën e kombeve dështoi totalisht dhe largimi i tij është i vonuar. Tash kush është fajtor? A është vetëm Panucci apo ka edhe diç tjetër aty? Nuk ishte pse të largohet e merrte rrogën. Po, po, ai rrogën po, është e vërtetë se ai ka marrë, mirë, po largimi i tij ose përzënia e tij është e vonuar. Ai dështoi që më parë. Do mendon që Shqipëria do paguaj haraçin e kësaj vonese? Normal. Haraçin veç e paguaj, si? E paguaj ti me disfatën që psoi kundër Turqisë, edhe pse të mele të shkundura. Nuk flas për atë se nuk është turp të humbish nga një Turqi që është fuqi e futbollit, por është turp paraqitja e disa lojtarëve në kombëtare. Të cilët vërtet nuk e meritojnë që të jenë pjesë e asaj kombëtare. Qartë, qartë. Shpresoj gjërat shkojnë mirë për Shqipërinë, Kosovën, edhe Maqedoninë. Do zotë i shojmë të trija në kampionatë europian, por gjithsi për këtë të flasim më vonë një ndërprerje publicitare për të rikthyer në pjesën e dytë të emisionit Sport Mania. Ritakojmë i sërish me pjesën e dytë të emisionit Sport Mania në televizionin Shenja, gjithnjë me tëftuarit ton Shaban Sinani dhe Samir Senani, njëri nga televizionin Klan, tjetëri pikrish nga shtëpia jenë nga televizionin Shenja. Shaban, përmendën pjesën e partë emisionit Sonqëm, të ka thënë diçka, po i ka thënë presidentit Sejdini, presidentit Federatës Futbollit Maqedonisë, Aleksandar Çeferin, e zbulon dot apo jo, sepse materialin në vazhdim ka me një intervist përgatitur nga kolegu Aziz Sahiti, pikrish me numërin 1 të Federatës Futbollit Maqedonisë. Po. Me zgjedhjen e Mohamed Çedinit për kryetar të Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut me 17 mars, domethënë në mesin e atyre të cilët ja kanë uruar të parët zgjedhjen në këtë post ka qenë edhe kryetari i UEFA-s. Mirë po, ai mbram edhe zyrtarisht kokë në kokë, kokë në kokë e uroi pata fatin që aty të jem pranë atyre të dyve. Pran këti akti, e? Pran këti akti, do me thonë dhe i premtoj që do të ketë përkrahjen e ti shumë të madhe, do me thonë si federat e Maqedonisë së Veriut, do me thonë do të ketë përkrahjen e jashtëzakonshme nga ana e UEFA-s. Tani, ata gjithmonë UEFA-ja dhe i përkrahjen ata të zgjedhur, mirë po, është një fakt tjetër që pikërisht Çeferin gjithmonë ka pas përkrahjen e Federatës së Futbollit të Maqedonisë, domethënë ku ka qenë pjesë edhe Mohamed Çedini, ka pas përkrahjen edhe të Kosovës, edhe të Shqipërisë. Ai me siguri sa është i vetëdijshëm se tani tre vota shqiptare do të jenë vendosme, janë vota të cilët janë të jashtëzakonshme do. Edhe me siguri tani edhe politika e UEFA-s do të jetë pak smëndrishe, jo vetëm me federatën tonë, po, edhe me Kosovën, edhe me Shqipërinë, edhe me siguri. Zgjedhja e Mohamed Çedinit, president të Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut, sipas jush është një moment shumë i rëndësishëm për futbollin në rajon. Po ti atë vendosën delegatët, ne nuk e vendosëm, ne kemi vetëm e jo, përcjellim ato. Domethënë, unë e shpresoj se të jetë një gjë pozitive për futbolin e Maqedonisë, flas për këto momente kur kishim një vakum në postin e kryetarit pas largimit të Ilçe Gjergjevskit, shkaqet e largimit të tij tani më nuk dua të edhe ti përmendi, por ai dha dorëheqje. Mirë, ai është me qejf apo pa qejf ai u largua. Flasim për ish presidentin e Federatës. Tani më ai është ish ka pas anën pozitive që ka kontribuar në Federatën e Futbollit të Maqedonisë, ka pas edhe anën tjetër të cilët nuk në kam pëlqirë neve, apo opinionit më të gjërë, që do të vazhdojnë edhe në të ardhme, se dikujt i konvenon. Gjërat marrin epilogun e vetë. Gjërat i marrin epilogun e vetë,
është nderë zgjedhja e Mohamed Sedinit në krye të Federatës së Futbollit së Maqedonisë së Veriut, por edhe një obligim mjaft i madh për të gjithë ne. Sepse ty ndryshe nuk ofroi dot mbrëm pranë qeverinit. Nëse sigurisht tani është pak ajo hapin dyrë, hapi dyrën, po. Hapin dyrën, shumë normal, hapin dyrë. Pa të rast edhe unë, edhe pse e kam takuar qeverinin në Shkup, jam përshëndetur, mirë po, pa ta përsëri rast edhe atit të përshëndetur. Në shpit vetë, ha? Me në shpinë e ti, i cili ishte jashtëzakonisht i kënaqur edhe me lojen edhe komtareve. Sloven, por ka qenë indiferent. Po, ishte indiferent, mirë po ishte i kënaqur me lojen, me cilësinë e lojes, jo me rezultatin, se në fund as që e pyet ma a je i kënaqur apo se zemëraj dim për por, ka bër tifo por ishte ajo që e pam të gjithë se ai në fund me Eduard Trokiçe i përsolli të ekipet edhe ai ishte një akt mjaft i kjo është forca e futbollit po po ndeshta të ndërlidhen pak te zotri Sedini pasi zgjedhja e tij në postën e kryetarit të Federatës së Futbollit të Maqedonisë së Veriut vjen në kohën e dur pasi Maqedonia ka një seri pozitive të rezultateve në kuadrat eliminatore për kampionatin evropian të vitit 2020. Gjithashtu gjendet edhe në gjysmëfinale me Kosovën në kuadrat e Ligës së Kombeve. Tashmë edhe përfaqësuar se U21 pritet të rikthejë ato rezultate të cilat i ka pasur. Gjithashtu e dim që zoti Sedini me vite me radhë ka kontribuar dhe ka vepruar në federat 4 vite si në 5 vite si nën kryetar. Gati disa muaj edhe si ushtrues detyre, më herët edhe si kryetar i grup boshave të reja, dhe kjo nuk është diçka e rastishme pasi vite më radh ka kontribuar dhe tani më vjen do të ajo ngjit lart shkallë shkallë. Shkallë shkallë dhe vjen më në momentin e duhur dhe shpresoj që të ketë sukses edhe ai, por edhe me ndihmën e gazetarëve, ndihmën e personave kompetente të cilët disa herë kanë caktuar. Gazetarët vetëm kemi raportuar, nuk i kemi ndihmuar. Megjithatë edhe gazetarët në realitetin, po, e kemi ndihmuar me raportimin i drejtë. Pa, raportimi drejt, por megjithatë kritikat edhe por edhe këshilla pse mos t'japim këshilla pasi jemi njerëz dhe mund të arrijmë. Unë mendoj se ne do ta kritikojmë të parët nëse ne që kemi përkrahur më tepër edhe duhet edhe kritikat ja bëjmë. Po kritikosh, po nuk do të takosh kur me Çeferinin. Ndjekim them në shaka. Do ndjekim në fakt në vazhdim intervistën e kolegut Aziz Saidit. Tash i keni parasysh që është bërë disa ditë më parë para ndeshjes me Letoninë dhe kërceni aty pjesën e rezultatit sepse është folur bukur gjatë për gjithë procesin e zgjidhjes së Sedinit dhe planet për të ardhmen. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi këtu në hapësirat e Federatës së Futbollit të Maqedonisë për të intervistuar numrin 1 të kësaj federate Mohamed Sejdini. Përshëndetje zoti Sejdini dhe faleminderit që pranuat ftesën për një intervistë. Përshëndetje Aziz edhe për ju, për televizorin tuaj, për gjithë shikuesit të televizionit Shenja dhe për gjithë sportdashtit në vend. Ndjenja e të qenit i pari Federatës së Futbollit të Maqedonisë. Të them sinqerisht, është një satisfakcion për secilin sportdashës këtu në vend, për secilin që u marr me sport, qoftë futbollist apo të udhëheqë në një klub, është në krye të kur vjen në krye ose i pari të udhëheqësh në vend futbollin, do të duhet të them që me të vërtetë është një satisfakcion shumë i madh, por njëkohësisht edhe është përgjithësi e madhe, ngase çdo varr bie mbi të parin e asaj shtëpie. Pas vitet e fundit keni qenë nën kryetari kësaj federate. Sa ishte vështirë të arrini deri në majë të këtij institucioni? Po, unë do të thoja që jam jo 5 vite, po edhe një 4 më herët, nga se isha si kryetari grupon shoqëtare të reja nga viti 2009 deri në vitin 2013. Në 2013 më vi si nën kryetari federatës. Kemi punuar, kam qenë më i sinqert edhe me ish presidentin Ilçë Gjorgjevski. Kemi punuar bashkarisht, kemi quar punët bashkërisë me gjithë antarët të këshillës drejtues, çdo e arritur ose jo e arritur ka qenë përbashkët, kështu që mendoj edhe në të ardhmen bashkë me antarët të këshillës drejtues dhe me gjithë stafin që kemi të quajmë futbollin aty ku duhet. Më herët dhe tani, dhe muajt e fundit keni qenë ushtrues detyre i presidentit, bët aktivitetet të ndryshme rreth futbollit,
klubet nuk kanë koheshin për referimin. Dhatë premion më të male ndaj përfaqësuesës së Maqedonisë në histori që është dhënë ndonjëherë. Do të thotë që në udhëheqjen tuaj federata do të shkojë me këto standarde? Të them të drejtën, nga ana e asaj se sa klubet angohen për referim, do të ketë dikush të kënaqur apo të pakënaqur. Por unë e di një që atyre që udhëheqin këtë post, ose më mirë thonë nga komisioni i refereve, e kam vakumbuar të ditur që kërkoj një referim jashtëzakonisht të mirë nga ana e refereve. Jam bajt disa seminare për të thonë edhe refereve, se këtë nuk do ankes nga asë një klub, të fitoj më i mirë, të fitoj e fair play, nga se më ashtu mundime të qëmë edhe vendin edhe futbolin në përgjithësi për para. Ndërsa për premion që përmenët, ajo është një merit e lojtarve, ato e fituan vetë. Nëse me vetë faktin që ishën të parët në ligën e kombëve, ne morëm mjetën nga UEFA, gjë që u takon lojtarve. Dhe unë çdo gjë që vjen që edhe u takon lojtarve, ato do ta kenë në mënyrë më të afërt ose më reciproke, do të shkojnë deri te ato. Përfaqësuesi i Maqedonisë kohëve të fundit po ecë me rezultate shumë pozitive. Sa janë shanset të kualifikohet në Europian? Mendoj që reprezentacioni i Maqedonisë në moment është duke luajtur shumë mirë. Futbolistët janë në një ritëm shumë të mirë. Kemi dy shanse, edhe natë nëpërmes të ligës së kombeve, edhe nëpër kualifikimin, çfarë që do të fillojmë nga nesër, luajtën e parë që kemi edhe me Lutonin, njëkohësisht voj ftesë të gjithë sportdashësit të vinë në stadium dhe të ndjekim këtë ndeshje, nga se kemi edhe 100 ndeshjet për Goran Pandevin, kapiteni i reprezentacionit, të bëjmë derë ati, nga se Goran Pandev dje që është një futbolist me vërtet i madh për ne këtu. Mendoj që jemi në udhën e duhur dhe të shpresojmë që do të marrim pjesë në Euro 2020. Përfaqësuesja e vendit sigurisht me rezultate të mira, po edhe U21 që kishte rezultat historik gjatë. Mendoni që do të ketë gjenerata edhe më të reja dhe më që do të plasohen të përfaqësuesja A, se tash e dim që ka shumë të rinjë përfaqësuesja Maqedonisë? Pikërisht ne edhe koncentrimin më të madh e kemi ke gjeneratat e reja. Kjo nuk është e rastit. Nga se të shumë lojtarë që ishen në U21, që ishim në Poloni, në Euro, në Poloni, në Europianin në Poloni, janë tashmë pjesë kombëtare sa të njëjtët lojtarë. Këto lojtarë janë në momentin janë e Bartës të lojës. Këtu kemi Enis Bardhin, Visar Musliun, Betulajn, Velkoskin dhe shumë lojtarë tjerë që luajnë në reprezentacionin në A. Besoj dhe shpresoj që këto lojtarë do ta çojnë përfaqësuesin tonë edhe shumë më lart. Çka premton Muhamet Sejdini si kryetar i FFM-s për futbollin në vend? Kur gjë më tepër se sa ato që kam lanë vetë se këtë që një kohë të gjatë jam edhe ushtruar detyre. Neve planet tona për këtë vit i kemi bërë, kështu që shumë shpejt do të fillojnë. E kam thënë edhe më herët dy tribunat që do të fillojmë në Çajir dhe në Miljan Izvori në orë. Do të fokusohemi te gruponshat e reja edhe më shumë. Infrastruktura do të jetë prioritet numër 1, ku do të mundemi të prekim në çdo kënd për të përmirësuar infrastrukturën për të bërë si futbollin sa më cilësor. Të gjithë dëshirojmë tifoz, sepse futbolli luhet për tifoz dhe stadiume të mbushura. A mund të ketë ndikim federata në këtë aspekt pozitiv, mendoj? Shikoni, federata nuk mund të them që ka ndikimin e vet, por më shumë kjo pyetje është për klubet, nga se tifozët vinë nga klubet edhe nga cilësia. Kështu që ne çdo e bëjmë përpjekje dhe bëjmë thirrje që të vi publiku në tribunë dhe të ndjeki çdo lojë, por sa janë ato dhe sa mundën të vinë është punë tyre. Në të kaluarën keni dhënë shumë edhe kontribut për FSHF-n, për FFK-n, ishit ju personalisht që votuat pro Kosovës në UEFA dhe FIFA, keni pasur marrëdhënie të mira me të ndjerin Fadil Vokri, po ashtu edhe tani me Akim Ademin, po gjithashtu edhe me FSHF-n Armando Duka. A du të vazhdojnë këto marrëdhënie edhe më shumë edhe të forcohen? Gjithsesi se këto do të vazhdojnë, do të thoja që vdekja e Fadil Vokrit është një humbje e madhe për gjithë futbollin shqiptar në përgjithësi, marrë këtu Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni, por jeta është e tillë.
kjoj bashkëpunim vazhdojnë që tash me zotin Agim Ademi, nga se edhe thash edhe ma herët, është njëri u moj dukur, i cili mund t'i pri Federatës Futbollit të Kosovës, nga se gjithmonë ishte afër të ndjerit Fadil Vokri, dërsa sa i përket FSHF-s dhe zotit Armando Duka, uroj basi e mora dhe postin në Komitetin Ekzekutiv të UEFA-s, është shqiptari i parë që hynë në këtë post, dhe dua t'i dëshiroj shumë sukses, nga se t'i them për presidenta e shgjët gjarë ko president në Federatën Shqiptare të Futbolit. Këtë pozitë të ti, ne duhet t'a kemi parasysh, ndikma e ti që do t'vi për ne dhe për rajonin, mendoj që nuk do t'mungoj, kështu që bashkëpunimi do t'vazhdoj gjithsesi me të dy kryetarët e federatëve, si asaj të Shqipërisë dhe asaj të Kosovës. Në kuvendin që mbaj të djelen në orë, ishte dhe i pranishëm edhe Davor Shuker, një ikon e Kroacis, kryetari Federatës Futbolit të Kroacis, por edhe antari Komitetit Ekzekutiv të UEFA-s. Kishit shumë ngrohtësi dhe marrëdhënie të mira me Davor Shuker? Me Davor Shuker një që nga viti 2013 tash, kur u bëra zëvendës kryetar, dhe çdo herë në për kongreset e ndryshme, hupim shumë kohë së bashku, jemi miqë, është njëri i përkryer, e do futbolin, di të ndihmoj në momentet kur duhet të ndihmon, të t'japi sugestionet më të mira për futbolin, dhe kishëm një takim shumë të ëmbël, do të them, dhe mendoj që i mbet edhe ai i kënaqur me organizimin që bëm ne në kuvendin që ishte në 17 mars këtu në Okrë. 2017-a do të mbahet mend gjithmonë për shkupin, për superkupën që organizoi Federata e Futbollit të Maqedonisë dhe që priti një spektakël aq të madh. Premtoni apo do të ketë shanset që Maqedonia gjatë mandatit tuaj të pret edhe një ashtu një spektakël të madh? Të them të drejtën, është e vështirë. Nuk do të mua të premtoj diçka që nuk është të mundet të realizohet. Por ishte kënaqësi që në 2017-ën gjithë sytë e botës ishin fokusuar në Shkup. Kjo për ne do të mesi një kujtim shumë i mirë për futbollin në vend dhe për futbollin në rajon, do të thoja. Kështu që jemi sinqerë dhe besoj që së afërmi do të keshim një spektakël të tillë. Ne do të mundohemi, por sa do të arrijmë nuk e di. Faleminderit që ndajtët kohë për një intervistë kaq të shkurt. Besoj që do të shihim edhe herave tjera më shpesh për aktivitetet të ndryshme. Gjithsesi, ju më pres çdo herë. Faleminderit. Faleminderit. Kjo ishte intervista me kryetarin e parë shqiptar të Federatës të Futbollit të Maqedonisë, Muhamet Sejdini. Shihemi herë tjera. Falenderojm kolegun Aziz Sejdi për intervistën e realizuar me numrin 1 të futbollit vendor të Federatës së Futbollit të Maqedonisë, zoti Muhamet Sejdini. Shaban Sinani, jemi në fund të emisionit Sportmania, është edicioni 15 turneut mbar kombëtar për gjeneratat U15, ë? Po. U15, 15 e bukur. 15, po. Lidhë me thënë është bërë fjalë për turneun mbar kombëtar të futbollit. Do zoti marrë pjesë 15 ekipe, ë? Për fëmijë U15 që kësaj radhe do të mbahet në Ulqin. Domethënë ki pra, do shkosh në Ulqin ti? Ki manifestim ka filluar që nga viti 2003, dhe me thanë, organizohet nga qendra kulturore e fëmijëve të Durrësit, dhe me thanë, me të madhin Naim Kërçuku, i cili është ideator i gjithë këti projekti, fillimisht është mbajtur në Ulqin, në Durrës, në vitin 2003, pastaj në Tetov, Pej, Ulqin, Bujarnos, dhe me thanë, është një turne që qarkullon, pra, ku marim pjesë, përfaqësuesit ose reprezentacionet e qyteteve të Tetovës, Durrësit, Pejës, Bujanovcit dhe Ulqinit. Ajo që pritet të jetë veçantë në këtë... Që se morë strukë në Gustivarin, në... shkodrë në t'i bëni 15? Të gjithë e dim që Tetova është qendra e botës. Jo, po flasë për t'i bërë 15 po, ekipe... Po, pikërisht për atë. E veçanta e edicionit jubilar, pra i 15-ti me radhë, që do të mbahet nga data 4 deri më 7 prill, është se pritet pjesëmarrja e një ekipi të arbanazve nga Zara, pra nga ekipi nga, që përbohet nga shqiptarët e Kroacisë. Shumë bukur. Dhe më thonë, kjoj eveniment mbahet me rastin e ditës Ulqinit, që i për... Patronati i komunës, a? Dite e Ulqinit, pra është në javën e parë të prillit. Kjo do të thotë se manifestimi qëndror i gjithë kësaj, dhe më thonë, pas përfundimit të ndeshjes, e nata solemne
do të mbahet me 6 prill në Ulqin, në patronatin e komunës së Ulqinit dhe kryetarit Loro Nrekiqi. Në më thanë, pritet një pjesëmarrje e zakonshme, tetova do të përfaqësohet krahas ekipit të futbollit. Cili ekip do jetë? Reprezentacionit të tovit të përbohet, ka një seleksionues, për këtë vit do të përzjedhjen do të bëje Islam Ibrahimi. Trajneri i shkollës futbolit i shkollës futbolit, dhe me thonë, ekipi do të përbohet nga futbolistë, Shkëndijes, Renovës, Tetexit dhe disa ekipe. Kush mbulon juve udhëtimi? Kjo bëhet me përkrahjen e komunës së Tetovës, pasi në natën finale... Qëka në kumëton përkrahje? Dhe me thonë, Thuj. Të gjitha shpenzimet i mbulon komuna e Tetovës. Qartë, domethënë, kjo jo vetëm komuna e Tetovës, por të gjitha ekipet pjesëmarrëse mbulohen nga komuna përkatëse. Qartë. Të pëlqeu mbrëm që shmangu madje është kek pyetjen tuaj? Sigurisht. Të pëlqeu apo nuk jo, të pëlqeu? Mu nuk më pëlqeu, por jam krenar që ai ja thash para kohë. Jo, kohet. Në fakt nga natyra ti nuk pëlqen kur dikush e shmang pyetjen, ha? S'pëlqen, duhet përgjigjet. Duhet përgjigjet, normal. Ti pse s'përgjigjesh pak më parë të pyeta dy herë? Po unë të përgjigja pak me vones. Po duhet të them se këtë eveniment gjithmonë. Jo, Shavan, do kesh problem në shtëpi. Përkrahet, ky eveniment përkrahet gjithmonë nga komunat e qyteteve organizatore. Që do mungosh ti, jo, Shavan, sepse nuk po hyn në shtëpi. Mbrë vjen nga Slovenia sonte, nuk e shkuar në shtëpi, të shohin në televizor shtëpis para se shkuar, po përmend Pa shku në shpi u paralemron njerëzve se do shkosh në turneja, Samir. E din që jam në ustim pune. Po? Vetë jam nësuar, ma edhe nuk habitin. Ustim pune, mirë. Ti vetëm bën lema, po edhe... I paguen gazetarët ati që shkojnë? Po, i paguen, po. Po? A meni më 30 shkosh? Ditë muaj. Shkur ti ka 28. Samir, e bukur shaka të anësh. E bukur kjo vërtet një turne tradicional. Të bësh 15 vite. Të mbash, të organizojsh. Po, është një eveniment që i vetmi që ka vazhdua, ka jetë gjatësi dhe vazhdojnë të mbetet. Ka jetë gjatësi, me gjitha të ka pasur edhe dëshirë nga anët e organizatorve, ka pasur motiv dhe është e bukur të kemi do të turnej ndryshëm. Fëtër, nëse më lejon se harova të thëmë motën e këti turneu. Të më thënë këtë e ka përmendur vetë ideatori i këti evenimenti, zotri Naim Kërçuku nga Durrësi, i cili thotë, Miqësia e së sotmes është paqja e së nesërmes. Sa miq ke bërë prej vitit 2003 deri tash? Po nuk e di. Po numri më. Kam shkruar një libër, me siguri atë do njerëzit do ta lexojnë dhe do të shohin se sa emra ka aty, shkruan të gjithë janë miqet tan. Qartë. Pasi ke një farë kontributi edhe ti, atë sidomos në edicionin e 10 ke kontribuar, u mbajt në Tetov. Para 5 vite. Harojnë dhe njëherë që ka bëjtë, të thëmë drejten, sepse... Do të kujtohet pasi akoma i ri, kur do vdishme... Jo, kam fjallë një bëgjërat me qef, nuk është për t'i përmendur, java 24 në ligën parë të futbolit Maqedonisë do zhvillohet të enten, pra me njëherë pas pauzës ndërkombëtare, vazhdonë. Shkëndia do luaj në transfert me Sileksin e Kratovës, shkurt, 3 minuta kemi Shaban... Pa, java 24, sjellë emocionet e radhës, por... Kësa e radhe dhe kisha thonë se dhjetë edhe pse Sileksi është një koqire e kampionit në fuqi, pra ekipit të Shkëndijës, nuk ka se që a kërkon. Por këtu do tjetë mëj vëmëns me Shkëndija, me thonë që kunder një outsideri të luesh, duhet kesh kujdes. Ka fituar në 5 gjyrot vetëm ka skuadra e Sileksit, 3 barazime, humbje në ndeshjen e fundit, vetëm pobedën ka fituar në shpinë 1-0. Pa. Thonë, realisht një ekip që... Realisht që... Realitet ka mbjetesën. Realitet luftën mbjetesën. Realitet ka mbjetesën, po, është e saktë ajo, edhe unë e shpresoj se Shkëndija, nëse luan lojën e saj, atëherë nuk do të ketë probleme. Por, angazhimi i ekipit... Fusha do jep rezultatë. Angazhimi i ekipit që do të caktoj treneri që ati posmoni, duhet të jetë e kujdeshme, është në transfert, duhet të luan mirë, të shënon do një gol, të merë tre pikët edhe të vetë të menaxhoj Lodhin, sepse Shkëndija është një ndër ekipet që jep më shumë reprezentues, jo vetëm në profesionistë. Po, është e saktë, por une duke u bazuar se në ndeshjet e fundit sulmi Shkëndijës ka shënuar shumë pak gola, pra ndaj thëmë... Qartë. Akademia Pandev, skuadra 2 në rënditje është misafire e ekipit fundit. Samir Shkurt,
Po nuk besoj që Pobeda do të mund ta ti bëj ball Akademia Pandejit, pasi është një ka një ekip të konsoliduar, ekip të rish, të cilët varprojnë shumë, krijojnë shumë. Sa i takon takimit si Leksi Shkëndija, nuk ka këtu nuk kam dilemë, unë pasi Shkëndija do të shënoj fitoren e radhës. Interesant pritet që takimin në mes në ndërmjet Rabotniçit dhe Vardarit është takim interesant. Kryendeshja e javës. Kryendeshja e javës pritet edhe në fushë të tregohet ajo se a do të jetë kryendeshja. Derbi lokal i qytetit edhe. Derbi lokal për Shkupin Makedonia Gjorgj Petrov. Po do kjo do të jetë interesant se Makedonia Gjorgj Petrovi ndeshjet e fundit ka bërë ka dhënë rezultate të mira, por megjithatë Shkupin e shoh pak më favorit. Ka një skuadër që premton ekipi Makedonia Gjorgj Petrovi se barazoj me Shkëndijën, barazoj me me Renovën në Tetov, do të thonë nuk janë ato rezultate të rastit, pra. Po gjithçka mbetet fshihet në fushë, se mund të flasim këtu edhe më shumë, por megjithatë fusha e tregon të vetën dhe kjo. Renova, Bellasica, shif, realisht në javën e 24 Renova është favorite kundër Bellasicës, se Bellasica edhe Pobeda më duket se këtë vit nuk kanë se të shkërkojnë më në kampionat. Në bas të asaj që kanë dëshmuar deri më tani, nëse ndodhë ndonjë e papritur atëherë. Por Renova do të ketë kujdes se në sezonin vjeshtor pikërisht në Tetov psoi një disfat 0-2 edhe detiroi edhe trenerin e atëhershëm Jeton Beqirin që të dorhiqet për shkak të të saj humbje, ndaj ekipit e Bellasicës. Por më pas, erdhën rezultate pozitive, shpresoj që Renova ta bëj këtë sërisht. Unë nuk kam përshtuar diçka, da mbyllim që të uthtimin e përbashkë këtë 4 ditorë pikërisht sonde në Sportman. Apo të shkëm shpinë edhe bashkë. Falenderoj juve që ishit në për emisionit, që mëftuat në emision, të shprej mendimin tim për ndeshjet e zhvilluara në ndeshjet kualifikuese të reprezentacionit të Maqedonisë së Veriut dhe ekipeve të tjera, do me thonë të vazhdojmë edhe më thej të japim kontributin ne si gazetar, si mediume, si klan Maqedonisë, si shenja dhe mediume tjera, të japim atë të kontribuojmë në aspektin pozitiv për ngritjen e cilësisë së futbollit, për disa gjëra të cilat ndoshta edhe nuk duhet në futboll të shihen asnjëherë, të për kontributin që kemi dhënë të gjithë së bashku për ndryshimet që u bën në federat e kështu me radhë dhe të përkrahim të mirën anë, të mirën dhe luftojmë të luftojmë të keqen normalisht. Samir, për të shtuar diçka? Për mua vetëm ishte kënaqësi që të bashkë bisedoj sonte me Shaban. Sepse keni mirë. Ne kemi kaluar edhe disa ditë bashkë. E tash ju kush u ndan juve? Tash tamam jeni bër dy shefrik kështu. Po. Frishme, dhe vëmë në sulm të një skuadre. Merë një nuk urloni me gazetarët, Samiri. Shukës të ndërruar, ju falenderoj që qëndruat me ne në këto minuta në emisionin Sport Mania, këtu në televizionin Shenja. Urojt keni jafë në bartë, akume bashkë me këtë emision, javë në arshme njëtë në kohë njëtë në vendatë, në mirë nga.